Grupet vullnetare të cilat janë aktivizuar për mbledhjen e firmave për kandidatin e pavarur për bashkinë e Tiranës Gjergj Bojaxhi vijojnë punën pa ndërprerje në 8 pika të vendosura në kryeqytet. Në një vëzhgim të bërë nga Tema TV, kemi parë nga afër se si funksionon procedura e mbledhjes së firmave. Ndodhemi në njërën nga stendat e ngritura pranë librit universitar, aty ku po mblidhen firmat për kandidaturën e zotit Gjergj Bojaxhi. Këtu pranë kemi edhe koordinatoren Mirsela Dervishi, e cila do të na e shpjegojë se si funksionon procedura e mbledhjes së firmave. Kjo është stenda e parë që është hapur në qytetin e Tiranës përpara një javë dhe kemi një javë që vazhdojmë të mbledhim firma. Procedura është shumë e thjeshtë, në ngrem një stend të mëngjes me ndihmën e vullnetarëve tanë që po e mbështesin zotin Bojaxhi. Dhe pastaj gjatë ditës presim të gjithë qytetarët të cilët kanë dëshirë që të marrin informacion ose të na ndihmojnë me firmën e tyre. Stendet zgjasin gjatë gjithë ditës, rrugënimi gjatë gjithë kohës tu duke pritur qytetarët. Pyetjet e tyre janë nga më të ndryshmet dhe fluksi deri tani ka qenë shumë pozitiv, ka patur interes mjaftueshëm të lartë nga ana e qytetarëve. Vullnetarët që punojnë këtu janë shumë të përkushtuar dhe mundohen të asistojnë të gjithë me teknikalitetit që ka formulari i firmave, pasi ka disa vështirësi në plotësimin e tij, në formatin, në mënyrën se si plotësohet. Gjithashtu ka nevojë për të gjitha të dhënat e personit, përfshirë dhe një mjet identifikimi të individit. Ndryshe nga partitë politike, të cilat në stem kanë ngjyra të caktuara, grupi në Tirana ka vendosur që logon e tij ta përcjellë me ngjyra të ndryshme. Pasi sipas tyre në këtë mënyrë qytetarët do të ndjehen më të përfshirë. Logoja e Tirana ka qenë produkti të gjitha diskutimeve, debateve dhe të gjithë angazhimit që ne kemi në brenda grupit në Tirana. Ka patur shumë opsione, shumë ide nga të gjithë, po si përfundim është vendosur një logo sa më e thjeshtë dhe gjithë përfshirëse, në mënyrë që brenda saj të gjejnë vetëm të gjithë qytetarët e Tiranës. Siç mund ta keni vënë re, ne përdorim ngjyra të ndryshme, pothuajse që të gjitha ngjyrat e mundshme në mënyrë që në mënyrë që të gjithë njerëzit të gjejnë veten aty. Nuk kemi një ngjyrë të caktuar e cila të simbolizojë vetëm një drejtim. Sipas koordinatorës Mirsela Dervishi, interesi dhe mbështetja që qytetarët i kanë dhënë procesit të mbledhjes së votave ka qenë i lartë, ndërsa grupmosha të cilat kanë shfaqur më shumë interes i përkasin moshave nga 25 deri në 45 vjeç. Okay, deri tani kemi parë më të vërtet shumë interes edhe njerëz shumë optimistë janë afruar në të gjitha stendat. Duke parë parasysh procedurën se si ne punojmë, është që nuk ju afrohemi njerëzit në mënyrë që t'i bezdisim me këtë kërkesë tonë për firma, por qëndrojmë në stendat tona dhe presim për të gjithë qytetarët që mund të duan informacion. Mund t'ju them me bindje që kanë qenë qindra qytetarë në ditë që vizitojnë të gjitha stendat që ne kemi në të gjitha pikat. Dhe pavarësisht vërtetësive të kenë mjet identifikimi me vete apo kohës që ju duhet për ta plotësuar formularin, shumica e tyre kanë qenë të gatshëm. Kemi pasur gjithashtu shumë persona që janë afruar për të na ndihmuar gjatë fushatës, të cilët ne pastaj mbledhim dhe organizojmë pranë zyrave që kemi filluar të ngremë dhe për gjitha aktivitetet që ne do fillojmë. Grupi personave të ofruar vullnetarisht për mbledhjen e firmave për kandidatin e pavarur Gjergj Bojaxhi shohin te ky i fundit administratorin e duhur për qytetin e Tiranës. Unë si pjesë e grupit njerëzve të cilët po mbështesin zotin Bojaxhi, mendoj që ky qytet ka nevojë për një administrator dhe menaxher të zotin që të vendosë interesat e qytetarëve para të gjitha interesave të tjera, qofshin këto edhe partiake apo të forcës së vet politike. Në këtë kënd vështrim, unë nuk mendoj që zoti Bojaxhi është kandidati pavarur. Ai është kandidati jon, i qytetarëve. Ne kemi vendosur të duam një kandidat për kryetar bashkie, i cili mos të varet nga interesat e politikës, që shpesh herë ne kemi parë që nuk ka bërë maksimumin e vetë për këtë qytet. Kështu që mendoj që ai është kandidati jon, është i përzgjedhur jon, nuk është kandidati thjesht i pavarur dhe vetëm. Kur na ndajnë vetëm pak ditë nga regjistrimi zyrtar i kandidatit në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, vullnetarët janë shprehur optimist për mbledhjen e 6100 firmave të nevojshme. Procesi i mbledhjes së firmave ka filluar pasi KQZ-ja vendosi të regjistrojë komitetin ismëtar i cili do të organizojë punën për paraqitjen e zotit Gjergj Bojaxhi si kandidati propozuar nga zgjedhësit në zonën zgjedhore Bashkia Tiranë. Tashmë stendat e tyre janë të shpërndara në të gjithë kryeqytetin, në ish stacionin e trenit, pranë zonës së librit universitar, në rrugën e Elbasanit, e të tjerë, dhe funksionojnë me të paktën 4 vullnetarë.